Shtohen më shumë të bëjnë imun. Uju sa ka. Dje ja kom bo Aldës, pasha Zotin shko vetëm, i thash, që tash edhe pak kemi pa Danen edhe Eglin copa të ra. Thash, po qysh mi ja bo, i thash me shti një spic. O, unë e kam ndjerë që kjo gjëja po vlonte. E kam ndjerë prandaj nuk ja kam dhënë asnjë moment e kam shku e kam puth e kam përqafu. Që Danja nuk e du këtë debat me ty në këtë shtëpi. Që po do të krijohet. Dan, pak, dan. Po çka e orte këtu? Po nuk e kam dash, nuk e kam po. Po, po. Nuk e kam dash, me të nuk e kam dash të gjën. Egli, O, Gjesti, po e kam pas në dorë më me e bë që mas prime-it fill. Pa mos thuj edhe ti që s'dën. E kam pas në dorë ta bëja direkt mbas prime-it, që parë kur hyra në living, ju gjeta që po flisnit. E kuptova që kishte të bënte me mua dhe nuk ndërhyva. A do më lësh të flas më zotëri, po ta argumentoj. A janë nisë me peski Danja, s'du. Po ta argumentoj. Po dënë edhe ti, për zemër, tonë dojmë këtë shpi. Tonë dojmë këtë shpi, po mëse bë vetën të mirë, be Egli, tonë dojmë këtë shpi me pas debat. Po ta argumentoj, po jo me të, more. Po me të, me krejtën me pas. Po me të nuk kam dash që ta kem të debat. Nuk kam dash. Dhe mbas ati prime, në mënyrën si u trajtun gjërat, e kuptova që po ndizej një debat. Prandaj kam shku e kam përqafu dhe e kam puth, me i lënë me kuptu që nuk du ta bëj këtë gjën me ty. Nuk e dua. Ka pe haje shta mish, të po fëmirë. Dhe po flisja me ty kur po flisja. Kur hyra shpërin living e kuptova që po debatonit bashk, e kuptova që kishte të bënte për situatën tonë dhe ika. Nuk ndërhyva. Kur po flisnim ne ajo erdhi. Ti me nejt me Daniel. Kaq. Tash ti ki me nejt me Daniel, shko besoj Daniels. Shko besoj be Daniels, fjalën tam se beson. Apo, ko këna fut si ma i modhe në shtëpi, ma shumë si ma i modhe, apo, ajo mund e she ma i modhe, po. Ta shkon, ja shprej ndjenja Daniels, që shpo njësh me Daniel. Okej? Po. Rregull. Eh. Se unë këtu budalla, unë këtu budalla, unë e fol, të ta bu që qyrë që ko me ndodh, ja, ja, më i kam unë ato të mija ti fëc, ti e mashtrus, ti e kësi, okej, këta tjerë s'ko kanë, unë e kokna, okej. Qa kështë të dosh me bo, cigare, po.